se come forme digital, bin. Tuk tuk. Digital. Të gjitha serialet e Xheli mund t'i përcjellni vetëm në video on demand në Flybox. A kërë me? Po, bere kërëmëshe. Jo, se e prejnë. Xheko! Bere kërëmëshe! Kridita, jemi mirë, përshëndeti, krejnë, dhe, digital, bi. A kërkoj në gjesë, po, në të retërë vëllit. KUNE! Të gjithë ju që keni apo do të pajiseni me një dekoder Flybox dhe me harddiskun përkatës, përfitoni 2 muaj falas shërbimin popcorn, që nga momenti që aktivizoni porosin e parë video on demand me SMS për të parë një program. Risia mbërriti. Jetoje kohën tënde.